njifet shkencërisht që homoseksualizmi njifet edhe ke kafshët. Mm-hmm. Pra, në mënyra instiktive i lindur, potencialisht seksual mund ta bëjmë një tjetër qen, një mace mund ta bëjmë një tjetër mace. Nga momenti që kjo vazhdon dhe me njerëzit, kjo vazhdon, pra është një instikt i lindur në një farë mënyre. Mm-hmm. Nga momenti që kisha e quajti tabu këtë temë dhe nuk diskutohej, atëherë u detyruan njerëzit krijonin këtë kornizën e familjes dhe përpiqet janë brenda kësaj kornize. Kur më falat, nuk kam asgjë personale, po njifem pafund raste ku etër me rastot të llojit tuaj përdornojnë fëmijë, zonja. Po vetëm Nikolaj ka pranuar në Shqipëria Live që do donte të martohet, krijonte një marrëdhënie, apo jo? Patjetër, po ortodoksët e lejon të bëjë një familje. Madje të ju kam thënë që mund ta pranoni. Prifti pa një grua nuk është prift i mirë. Po ju mund ta pranoni publikisht që dëshironi të krijoni familje. Diskutohet, është njerëzore. Jam kurioze. Është një Ja, u bëra shumë kurioze, përveç se pa një grua nuk mund të jetë. Ju jeni i virgjër? Urdha po. Okej. Se derisa nuk e ka një grua akoma. Unë gjell dhe gjall. Jo, gata dia, po pret martesën apo. Dëgjoj, të sqaroj diçka. Në unë gjell janë ato 10 urdhëresat e Mojsiut që i zbriti Zoti dhe thotë mos vjedh. Jo, ka është Adami, pastaj Eva në gjell. Mos vjedh, mos shikoj gruan e tjetrit. Thotë mos vjedh, mos kurvëro, ndro të me të tatë, etj. Dhe thotë, ruaj e shtratin tënd bashkëshortor, që do të thotë që ti duhet ta ruash vetëm për bashkëshortin dhe bashkëshorti ta ruaj vetëm për ty. Sepse ti e dashur nuk mund të shkosh me 100 edhe ti shkosh aty partnerit tënd dhe të shkosh të qepesh pastaj. Jo, unë jam gatë të qepem. Edhe ai zotnia që do marrësh, edhe ai zotnia që do marrësh ti për burr, nuk mund të shkoj me 1000 edhe vitet ty pastaj. Unë kam thënë